Çadra është zgjidhja provizore për 270 familje në zonën e Bubqit dhe të fshatrave përreth, por duket se jetesa në to, këto ditë me shi, është thuajse e pamundur. Normale që në mund të ishte këto është që ta më me gjithë këtë tofë, kështë, fëpine vogële ato. Në familjen Karaj nuk punon askush dhe Shefqeti si krye familjar kërkon një strehë. Bedria shpjegon se sa i duhet një tillë. Shpija, se më shpi fot çdo gjë, fot lavatriçën, fot sobën, gato, lash, pla, kurse kështu ku do t'i lash? Në këtë shim këtë ftoft. Kjo familje ndihmohet nga vullnetarët që shpërndajnë ndihmë për ata që kanë më tepër nevojë. Bardhok Jaku ngarkon dy kuajt dhe ecën 2 orë në këmbë për të dërguar ushqime dhe veshmbathje në një fshat tjetër të largët. Tani, mallkush tani, ke liçeni ke rezervaret e poshtë. Se cila familje? Kë janë 33 familje, kanë shumë nevojë. Atë ka shkruar tremeti komplet. Ti e bën në mënyrë vullnetare, vullnetare. Atë e shoqëron Emanueli i vogël. Ti lodhesh pak? Qendra vullnetare, jo. Edhe policia. Pak më lart në fshat, në këtë çadër vjon të qëndroj 66 vjeçari Çamil Korriku. Pa kalon me vështirësi të mëdha, shumë ftoft i madh. Unë jam ilaçe. Nga se vuan? Unë vuj me zemrën. Djali i tij Ariani, bashkë me të shoqet dhe dy fëmijët, prej pak orësh janë zhvendosur te ky ambient që kushton mijëra euro, i dhuruar nga një kompani gjermane. Vallai duket se na vazboi shtëpi të re. Si duket shtëpia e re? Qen? Në hyrje të fshatit ndodhet një kontenier ku jeton Drita Ajazi me bashkëshortin dhe dy djemt, pasi shtëpia është shpallur e pabanuar. Kuzhina juaj është kjo tash? Po, lutim Zotin mos na bie shi. Gjim sa të keq kur kemi kot mirë. Më shit. Do të lagim që të ham. Për të larkë ke konati. Për jetimet e tërmetit ajo i tregon kështu. E të mërshme, o Zot. Ose përjetofshëm brezat e ardhshëm të merrin që kina përjetuar. Ne. Në sot, ju ditë. Vuajtjet e banorëve në këto ditë janari janë pothuajse të njëjtat. Vështirësi në gatim, vështirësi në fjetje natën dhe kërkesa është gjithashtu e njëjta. Një shtëpi. Për Radio CNN, Mariglen Mulla, Bubqë.